Një përplasje mes gjimnazistëve në Durrës ka degeneruar në dhunë, duke lënë një 15 vjeçar të plagosur rënd. Ngjarja ka ndodhur pasditën e së martës jashtë ambienteve të gjimnazit Dom Nikol Kaçorri, ku dy adoleshent, pas një konflikti të nisur në rrjetet sociale dhe një debati brenda shkollës, ishin lënë të takoheshin për t'u sqaruar. Sipas burimeve, secili prej tyre kishte shkuar në vendin e takimit të shoqëruar nga disa shokë, shkaqojnë për shkallëzimin e konfliktit. Debati verbal u kthye në përleshje ku përdorën mjete të forta dhe të prerëse. Gjatë konfliktit, 14 vjeçari dyshohet se ka qelluar me thik të miturin tjetër, duke i shkaktuar plagë të rënda. I mituri u transportua menjëherë në spitalin rajonal të Durrësit, ku ndodhet nën kujdesin e mjekëve. Policia nisi menjëherë kërkimet dhe pas disa orësh arriti të arrestojë të dyshuarin duke sekuestruar mjetin prerës të përdorur në ngjarje. Drejtoresha e shkollës ka deklaruar se konflikti ka ndodhur jashtë institucionit dhe se dy nxënësit një ditë më parë kishin ndjekur mësimin normalisht. Hetimet vazhdojnë për të sqaruar plotësisht rrethanat e incidentit. 14 vjeçari akuzohet për kryerjen e veprave penale, plagosje rënd me dashje dhe prodhimi, mbajtja, blerja apo shitja pa leje e armëve të ftohta.